Gjimnazisa Mifrashëri nga Kuma Nova është në rrugë të mbarë që të bëhet pjesë e një projekti me vlerë të Unionit Evropian. Bëhet fjalë për një projekt evropian të Erasmus Plus pranë Komisionit Evropian. Për këtë arsye në Gjimnazin Kuma Nova këtë ditë po qëndrojnë përfaqësues të këtij projekti nga Belgjika, Jan Destalen, Xheneta Maksuti dhe Vildan Maksuti. Well, I arrived here in September last year with my old student Janet. Këtu arrita isha domethënë prezent shtatorin e kaluar me studentën time, me ish studentën time Xheneta Maksuti. And I went to the school here. Isha këtu në shkollë domethënë prezent. And I was amazed by the people here, the headmaster, the teachers. I went into the class, met the students, talked to them. Edhe isha i befasuar nga mikpritja domethënë e drejtorit të shkollës, e stafit edhe gjithë nxënësve. And I defended your school and the taking part into the commission before the commission, the European Commission. Dhe idenë e shkollës tuaj domethënë e mbrojta para Komisionit Evropian. Yeah. So and now they told me you can go to there and to work together, to collaborate together with those schools here, with this school here. Dhe ato më dhanë vizë, më thonë leje që unë mund të vazhdoj të procesojmë për atë idenë që edhe kjo shkollë të futet shemëll në kodin e shkollave tjera evropiane. And it was very fine. I loved it. So thank you and... Dhe kjo më pëlqeu shumë, thot, kjo ide që ne mund të vazhdojmë dhe falënderit shumë. Dobia e shkollës të kyçet në një projekt kaq madhështor është se do të shkëmbehen përvojat në shkollat evropiane, metodat e punës me shkollat evropiane. Motivimet që i kena morë nga këto xhansit për këtë projektin kanë qenë më të mirat në të gjithë shkollën evropiane që janë në këtë projekt. Do me thonën gjuhë angleze që kanë shkrujt edhe motivimi ja kanë te i kalu të gjithë shkollëve të mes me të bashkimit Europian të tjerave që janë në këtë projekt edhe jam shtepër i kënaqët që i kemi zgjedhë këtë shkollën e mes me Sami Frashëri edhe ishtë dëshiroj shumë nga zemra shumë suksese se ka me të vërtet shumë mrekulli, nxënës mrekullu e shumë. Ndryshe në projektin në fjalë për post gjimnazit Kuma Nova do të jenë të kyqër edhe shkollat si motra nga Belgjika si koordinatore, Italia, Franca, Gjermania, Suedia, Spania, Hungaria dhe Macedonia.